Shok i madh për Moskën, vjen lajmi që po e gërson shumë keq Putin, e moshuara nga Ukraina vret 8 ushtar rus me një tort të helmuar. Raportohet se një grua e moshuar në Ukrainë ka vrarë 8 ushtar rus të uritur, duke u ofruar atyre një ëmbëlsirë të helmuar. Sipas TJ.com, 24 incidenti është raportuar nga një zyrtar i Ministrisë së Brendshme të Ukrainës, i cili ka publikuar një përgjim mes një ushtari rus dhe partnerit të tij. Mediat ndërkombëtare kanë raportuar se ushtria ruse gjendet në një situatë të komplikuar. Atyre u mungojnë furnizimet me ushqim përderisa përparimi tyre drejt pushtimit të kryeqendrave po ngec. Përpasoj ushtarët rusë të kapluar nga uria dhe lodhja pranojnë ushqimin nga populli Ukrainas. Megjithatë, përkundër faktit se shpeshherë hasin në ambiente miqësore, 8 prej tyre janë helmuar duke ngrënë ëmbëlsirën e helmuar të një të moshuare ukrainase.